dërzojmë, pse po protestoni këtu? Kam marrë tatare Tiranës, pasin eci në gjurëmët e të parëve të mi, gjyshi fëmijëve të mi, është dënuar që në 24, arrestuar nga etrit e këtyre që sot po mbledhen këtu, ka bërë buk, 22 vjetë buk politik, dhe unë je eci në gjurëmët e ti, pasi a ju arrestuar për një Shqipëri perëndimore. Aktualisht, sot jam kundër mini Shengët Balkanik, që po vendoset nga Rama Vučić, i cili nuk u konsultua me asnjë forcë politike. Bravo! Asnjë komunikë politikë, që jam u shtresa ime. Jam këtu. Për shqiptarët të jemi gjithë të perëndim. Jam këtu për të thënë Ramës të mos ta bëj këtë veprim, sepse Shqipëria i takon shqiptarëve. Shqipëria nuk ka asnjë Kosovë. Ne dimë që ai do të marrë Kosovën e Vučić. Kjo është vetëm sa fortë Serbia. Si në aspektin drejtar, si në aspektin e Serbisë, si në Ballkan. Për një Shqipëri demokratike dhe për të vazhduar rëndën e të parëve tanë për një Shqipëri europiane. Faleminderit.